Pah, vallahi mir, spielt ja. In der Kit mir? Pah, mir. Hör, ich spielt in Schub mir. Ich spielt in Ippig non, wie selbst du kannst schon hitch. Was das spielt in der Wohnung? Sag, Stefan. Ich spielt in der Dükartella. Pah. Nicht spielt der Kitsch in der Schurohe Sport, sondern nicht spielt der Kitsch in Uktanin. Ciao, ti vet ciao. Ti paske dhe mu martu? Nime? Po, veshti për mu martu duhet me knu kongen. Apo do më ta knu edhe bajromi shatë kongen. Cilën, këta të qysh në vezhli a? Po, qysh në vezhli ne u deshte me njëri të të pipër qafum. Qito më të rajam me veç e knon qito. Veç e knon... Ha? Qe, po njët pak bajram? Po, hajde bajram, qa shtu njëri? Qa shtu? Qa shtu? Qa shtu? Edhe qyre, qitë kongë dhëtë me kënu e tri herë mazbuke, tri e ka një mazbuke. Tri herë mazbuke? Qitë kongë, po, se e njëllë martesin, tu e kënu e njëllë martesin, si kur kullat, tur tik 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 që vjen, që vjen kënu si kështu me atrohin, a di? Po, po, qashtu më trene? Ani? Qa dit me botashti, që do me kënu e? Ti mu martu, paske, ndorë së më s'po bëjshe, a ma pu shkojshë në deti. Hajt prajeri jështë për të markë, po, më të rame që ku të ka dollë plozha për të markë, apo që i ka plozhë? No, që ashtë të këmë qefë? Ki qefë ama për nëzika rojtari plozhës, për ju kaj kanonën e nones rrëtë, që kini dollën pikën e notës, për të kalëzoj drejtë, ama për ty këmë bërë shumirë, të filë, po ti e kini gojlet modhe. E kom. E kini gojlet modhe bashkë që tu miksi, po të përsi ku e kësi za mo që ty të kundë. Po më të rame, qa të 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 të? Për qëta më ka bëvarë, që të të të? Qa të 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 gjaviti me qitë fardilin më të hek, qa të që të ka bosh të i fardu që që s'pëmurësh me qitë ashtë të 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 të? A ka mundësi që soj jyresh mja hek qa të fardu që që s'pëmurësh të nalë të ashtë të poshtë? Mishili sytë më të të fili. Nalë? Ane. Vesh pak të alo që të së të më pengu telefonin. Ta filë më shprek palidhje. Ta filë është mirë, apja jetë? A përdoj ka cita filë, se pas ka shumë gojde. Që që tu i kam, krejt, krejt. Mshile beti më shprek se të prishet ajo se hirja. Ti vesh qili sytë dhe rish lirë. Asë një zobre më shtë një që atje a mune vesh se për prishet se hirja. Mirësht, ullit të finë, qili si që tash, qili si. Qila. A për një është ma shlirë? Ue, he, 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 he. Qishtë për një është? Shumë, he, për për njëna. A për një është si kur zbim bijat rinë i obdit e taj kur të shkojnë. Shumë, he, për shumë, falë dhe shpak, falë. Kushe më të në? Allo. Allo? Allo, po. Dyherë këtë tonë allo. Allo, banka. Po, jo, për po pëse për më thëni, po në pardje e vash, atë farotën. E kreditit, po. Po? Po? Vesh edhe një po dhe bëhet mirë. Po? Tri poja t'u kam bëhë pasha shpirtin e nënës. O, faleminderit, shumë, shumë, shumë për faleminderit, shumë. Dhe tri shuma t'u kam bëhë, tri poja tri shuma. Qa bëmë të... Ku? Qa bëmë të... Ma ka pagu dikosh kreditin komplet. Ta fili, ta paguti, ta fili. Ta fili ta paguti, që kjoj ta fili që du... Ta fili shumë faleminderit, zoti dhe... Policia! Ta fili pëthet dojnë... Ma është livrit, ku është livrit, e pisht! E pinu, valo, e pinu! Dhe se pinu pasha shpirtin e nësë! Zhët një qëtë si, a ka mundë që të ngritesh në kam? Po me dhe jemë në kam kesh, a ditë të ashtu në një herë pak? Zhët një ullë... Po pëse bre?
Çfarë po bëj zotni urna? Zotni na kem një fletë arrest për ty nga prokurori i shtetit. Falini deri çum që keni një fletë arrest, çfarë po bëj vllazi jam? Zotni, më qetësi, akuzoni se pe mashtroni kët popull, po punonin në mënyrë ilegale dhe këto gjëra që pe bëni janë jashtë ligjme, apo po kuptoni? Ka dalë vllazi jam vetë flasni herë, vetë flasni herë. Unë ne fal zotni, po. Ata je ka gojlen, ata je ka kreditin, a ka mujt, policia Kosovës të jagër, qa përbëj vërra për gjyri filxan? E shkatrut këtë popël, marun këtë popël, je të bëj veprat jashtë ligjshme, këtë denu është, i do të mërën stacionin numër 4 policis, me dhonë deklaratin edhe mërë me gjykaq, unë e kry punën time me ndërë. Okej, unë përviveq, a ka mundësit martën edhe të prantën më malon të lirë se kam pasjeta. Po vlavi jam. Edhe po zgjedhja. Po zgjedh martën edhe të prantën kam pasjeta vlavi jam. Zhetni. Po vlavi jam. Duhet për mash. A bë për para se për mashtë të gjërë mërë. Zhëtë një zbatoj urnat e policisë. Okej, se është problem. Po ma vërë. Nuk ka gjire se nëse hiri zgjire, ta filmu se prek policisë, më së bëgu dalë se nga delojnë. Qashtu? Qyrë? Ha? Sef që ti zhërë ku si mërzit, i shala gjëmet. Jam falë, vëlla. Zhëtë një zhëtë më të ratë qatë kime bërë. Jesë përpara, shkojmë stacionin policisë, jep deklaratën edhe vazhdoj dhe njëmin e merituar. Hesh përpara. Fatizimej, fatizimej. Marshallah, kaloj natën e sëmëta. Ajt marshallah, marshallah, kaloj natën e sëmëta. Ajt Mashallah, mashallah, no deo no man senda. Ajt mashallah, mashallah, ne o të në me sëta.